top nesër pritet rivrosja e Almirit për s'dyet prej kësoj prokurorie edhe prej gjykatës. Qa të presit? Ju shë vetët? Se me ndoni se t'imbrojnë që pasë shumë? Nuk e di. Nuk i di ato intereset e këtën me shka janë. Edhe unë e pysë vetë vetën për shka e mbrojt atë shumë terroristit. Edhe gjeja ku nështru pytjen prokurorit, i kom thonë pse keni interes me mbrojt terroristit. Me këto fjallë ju kom drejtu. Përgjigja? Përgjigja nuk kom dhënë kur shumë. Qa janë është? A ka mështi në treko një lastin për ankesën që dhe që e fatë? Ankesën e kemi bo para 4 muajve. Nuk është në thy kur një fatë përgjigje. Përveç që sot që më ka bo telefonin dhe gjeku jëmë taku, i kom vetë pse nuk kom keni këthy përgjigje pozitive apo negative. Nuk kom dhënë gje përgjigje sot në telefon që gruja ndimë si prokurorit, Jovevskit kjo Liljana, në telefon më tha, në shfar adrese, thash, s'ka nevoj shtimu me maqu se kjo ku ka kalumë, nesër pritet livrasja e Almirit. Pse nuk kam më keni këthy me ko, tha nuk kemi pas adresë. Po shti thash, qishëm gjetë të telefon? Po e kishe pas atë shkronë ati, tha ku e ki bojnë kesët, telefoni po. Thash, edhe datë ko, thash, keni mujtë me më këthy përgjigje, pozitive apo negative. Pa që kishe?